Shumë i panevojshëm. Mund të ishte shpjeguar në mënyrë tjetër. A ishe takuar me banorët, po të pyes? Asnjë, nuk jam takuar. Si je ti? Po pse? Pse nuk jeni takuar as për kafe? Si je, mirë. Ua, s'jam takuar, se dëgjoj, un kam parë pak situatat. Dhe e kishte? Nga këta që ishin këtu, prisja më shumë nga Gjerdi. Me këtë kapelin që ka tani. Prisja lumë. Thjesht nuk më pëlqeu ajo gjëja që tha, që kam ardhur këtu për të mbyllur kostilit duar se ç'a ngatroi kështu me ato fjalë mëdhaje që flitej si gjithmonë. Nuk era për kompeticion, unë erdha shikoj ç'apo ndodh. Të rregulloj ça situata, domethënë ke shkuptuar. Dgjoj, unë do rregulloj mbi të gjitha ça situata të ke shkuptuar, që kam lënë peng, ëh, mbi të gjitha me po absolutisht. Edhe shikoj, ëh, emocione, gjëra që keni ju këtu, që keni përjetuar. Ëh, un kam një paqartësi me kesim shumë, që duhet shpjegohet. Nuk mund të flas shumë qartë për gjendjen emocionale, se nuk e di, po diçka i kishte ngelur brenda. Kam dhënë një paqartësi me Jorin, që nuk kuptoj çka kishte, se e pash nga fytyra, domethënë nga mimika e Jorit që ishte e surprizuar.